Sirenat e luftës u dëgjuan sërish në qytetet rreth Ukrainës, përfshirë Lvivin në kufime. Polonin, autoritetet raportuan se 5 stacione hekurudhore në qendër të vendit dhe përëndim ishin vën në shënjestër të sulmeve, 5 persona humbën jetën dhe 18 të tjerë mbetën të plagosur në krasni afer Lvivit, u godit një objekt që merej me furnizimin me energi elektrike për linja tajrore. Saka ishtë trupat ruse kanë vjuar bombardimet në dajim pjantit metalurgjik në qytetin port të Mariupolit dhe si pas institutit për studime të luftës me bazë në shtetet e bashkuara, mund të jenë duke u përgatitur për një ofensiv të re në fabrikën, ku janë strehuar forcët e mbeturat të rezistencës dhe një sërë qytetarësh. Ekspertët mendojnë se qëlimi komandantë dhe rusë mund të jetë edhe të vdesin uri e forcët ukrajinase. Në drejtim të Donetsk dhe Tavirja, armiku sulmoj me artilleri pozicionet të forcave të armatosurat të Ukrajinës. Në qytetin e Mariupolit, armiku bombardoj pozicionet të trupave tona në impjantin e Azovstal. Saka ishka dështuar dhe tentativa për evakuimin e civilve që gjende në bunkeret e fabrikës e qelikut Azovstal. Rusia sa se u pajtua për një armë pushim të përkoshëm në atë zonë të Mariupolit, për ushtria Ukrajina se dhe civilët nuk kanë pranuar të dalin nga frika se e gjithë kjo mund të ishte një kurth, pasin nuk kishte kushte të mjaftueshme për sigurin. Ndërko si pas raportit të fundit të inteligencës britanike, Rusia ka bërë përparimet të vogla që kur zhvendosi fokusin të këpushtimi ploti rajonit lindor të Donbasit, por si që thuet, pa një mbështetje efikase e logistike dhe e luftarake, trupat e Vladimir Putin ende nuk ja kanë dalë të sigurojnë do një fitore të rëndësishme. Qeveria Britanike vlerëson se që prej njësjes së luftës, Rusia ka humbur 15.000 ushtarë dhe mira automjetet të blinduara, si dhe 60 helikoptere avion.